Ish shefi i Olaf, zyra europiane kundër mashtrimit, Giovanni Kessler, u dënua javën e shkuar nga një gjykatë belge me një vit burg me kusht. Ai u gjet të fajtor për praktika të palishme hetimi. Kessler, nga partia e Federica Mogherinit, dhe i afërt me të, deklaroi se nuk ishte shkelje ligjore në blerjen e vilës prezidencë të ish ambasadores së Bashkimit Evropian në Tiranë. Vila në fjalë ndodhet në Lundër pranë Tiranës dhe u ble nga Bashkimi Evropian me tre fishin e çmimit të tregut. Aso kohë, shefja e delegacionit Evropian në Tiranë, Romana Vlahutin, u akuzua se kishte shkelur procedura dhe kishte abuzuar me detyrën. Eurodeputetësi Ingeborg Krasle, kryetare e Komisionit Buxhetor, e quajtën skandal shokues me pasoja për besueshmërinë e Bashkimit Evropian dhe e kërkuan informacione me shkrim. Më vonë kjo dosje u arkivua nga Kessler. Vlahutin i shpëtoi hetimit penal, por u shkarkua nga Komisioni Evropian në fillim të vitit 2023 për shkelje të ndryshme. Gjykata belge dënoi Kessler për akuzat se e përgjoi një komisioner evropian si pjesë të një hetimi. Ai u dënua me një vit burg me kusht për trajtimin që i bëri një hetimi që përfshin John Dalli, i cili ishte komisioner i shëndetësisë si Bashkimit Evropian. Dalli dha dorëheqje në tetorin e 2012-s mes akuzave se ndihmësi i tij i lartë kërkonte rishfet nga industria e duhanit.